Çmimi letërsisë Kadare i kthyer tashmë në tradit këtë vit në edicionin 1-6 ka nisur pranimet e veprave në dorëshkrim që do të jenë pjesë e konkursit. Juria ka mbajtur takimin e saj të parë, ndërsa sinopset dhe 15 faqet e veprës do të pranohen deri në datën 12 shkurt. E njohim qëllimin e këtij çmimi, që synon të nxisë të shkruarit, synon të nxisë prozën të shkruarit, synon të nxisë edhe talentet. Në Shqipëri është I vetmi çmim dinjitos që ka Shqipëria nga një end privat. Dhe ky është çmimi edhe më I madh në Shqipëri për sa I përket shpërblimit. Çmimi letërsisë Kadare nuk vlerëson veprën më të mirë të vitit as arritjet e një autori. Ai synon nxitjen e lëvrimit të letërsisë pavarësisht emrit, duke mbështetur procesin e botimit dhe promovimit të veprës letrare. Nuk kemi një konkurim me një libër të botuar, por është një mundësi që autori mbështetet autori fitues dhe me botimin e veprës që është shumë e rëndësishme. Ndër vitet çmimi është fituar nga lojër Kume, Virgjil Muçi, Musa Ramadani, Shkëlqim Çela dhe Rudolf Marku. Si një rrekje për të zgjuar interesin ndaj letrave shqipe dhe autorëve tan, Kadare me emrin e një shkrimtari në Z. Ky çmim që është kthyer në institucion tani po vazhdon. Edhe në këtë kohë të vështirë, do të them po jetojmë kohë pandemisë, merrni mirë të mendoj që gjërat e bukura në Shqipëri vazhdojnë. Nga të gjitha aplikimet do të përzgjidhen 10 dorëshkrime që shpallen më 19 shkurt. Pas kësaj date duhet të dorëzohen dorëshkrimet e plota, ndërsa fituesi do të shpallet më 28 shkurt.